Problemi i mungesës së tragjetit në Vlorë vjen tjetër ndërshqetësues. Momentalisht kalatën e portit të Vlorës e prek vetëm një tragjet, i cili vjen vetëm 5 herë në javë. Drejtori i doganës së Vlorës Kasëm Cenaj gjatë një prononcimi të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, ka theksuar se mungesa e tragjetit dhe ardhja vetëm e një mjeti lundrues që operon në linjën Vlorë-Brindisi është shqetësim për doganën. Sipas Cenajt, subjektet që operojnë në Vlorë në linjën me Italinë ankohen shpesh për mungesën e tragjetit. Drejtori i doganës së Vlorës theksoi se ka informacione për mbritjen në Vlorë të një tragjedi më të madh. Me sa kam, nuk është informacion zyrtar, kam një informacion që do vi një tragjedi i ri më i madh me informacion të madh dhe shpresoj që ai të rregulloj disi situatën për sa i takon tragjedive, pasi kemi vazhdon të kemi një tragjedi i cili vjen 5 ditë në javë. Nuk di se më gjithë, më kanë thënë që është një tragjedi shumë cilësor edhe i kësaj kompanie apo jo nuk mund ta them. Jemi në një situatë ku subjektet pra tregtarët thonë që ne nuk vim në doganën e Vlorës sepse nuk ka tragjedi, vim 5 herë në javë, ndërsa tragjedi thotë ne nuk vim çdo ditë pasi nuk ka subjekte që të operojnë doganën e Vlorës. Tani kjo punë është të bëhet fakt vi një tragjedi më i madh edhe pastaj të shikojmë sa çfarë fluksi do ketë në doganë. Nëpërmjet portit të Vlorës aktualisht është vetëm një tragjedi që operon në linjën Vlorë-Brindisi. Tragjedia e prekalatën vetëm 5 herë në javë. Kjo duket se është një situatë shqetësuese edhe për doganën e Vlorës, ndërsa ka shqetësime edhe nga ana e bizneseve që operojnë në Vlorë, nëpërmjet linjës Vlorë-Brindisi.